Bujqësia mbetet një nga sektorët e ekonomisë e cila ka potencialet të mëdha zhvillimi. Fakti se një pjesë e mirë e prodhimeve bujqësore në tregun vendas vinë nga importi, do të thotë se hapësirat e bujqësisë vendase për rritje janë ende të mëdha. Ndërkohë, Durrësi ka relievin ashtu edhe klimën e përshtatshme që fermerët vendas të rrisin prodhimin e tyre. Kuptohet, sot i ka ikur koha bujqësisë së dikurshme në parara, pasi teknologjia u ka ardhur në ndihmë fermerëve për të patur prodhim më të shumtë e më të mirë në një kohë sa më të shkurtër nga një sipërfaqe toke edhe më e vogël. Këtë e bëjnë të mundur serat, por nëse do të ishin të mjaftueshme vetëm këto, gjithçka do të ishte zgjidhur. Çështja është se fermerët kanë nevojë për ndihmën e shtetit, fillimisht për atë ndihmë që ata të mos dëmtohen, siç dëmtohen këta fermerë nga rreshjet e shiut. Pikërisht tani kur ata duhet të vjelin domaten, duket qartë dëmi kolosal që ata hapsuan nga përmbytja e pakohëve më parë. Në fakt, këtu në Shkozet, ata përmbyten disa herë në vit e megjithatë asnjë ndihmë nuk kanë marrë. Ne kemi pasi fatkeqësi të keqe, ka dy sezone rreshtje që ne na dëmtohet prodhimi këtu. Arsye sepse dëgëntuesi që është nën toksor për filtrimin e ujit, kanali kryesor është këtu jashtë, është mbyllur me tubacion me beton, edhe nuk funksionon serra. Ujiti që bie, shiu që bie gjatë gjithë kohës nga jashtë, hynë më serë, edhe nga ka bërë përmytjen. Edhe këshurin dhe meni ka qenë shumë i dobit. Fatkeqësi natyrore, kush dorë këtu gënë e nuk vedhe, edhe dëmtohemi për sajre që bishi. Vje ujti, edhe këtu blokohet kanalin modhe tje, drenë shqime së përnojnë, tu ku bishi, ka lo ujti sipër, s'ke asë këtë hersh, asë gjithë jenë thalë, të sipër jenë thalë, këtu ne jemi në qikë ma mirë, po kë uj ka, si mëse objene që është, shumë i ki. Ajo që ata kërkojnë nuk është ndonjë gjë e madhe, nuk kërkojnë që të vinë të tjerët e të mbjellin domaten. Ata e bëjnë vetë këtë. Këta fermerë kërkojnë një ndihmë që atyre shpesh u premtohet e asnjëherë nuk u jepet. Tashi ne punë parë është puna që të kemi kullimin. Se ne pas patëm kullim këtu jemi të marur. Se shërbime të tjera po thuaj se s'na mungojnë se i bëjmë pa mundësi se të shtrenjta plerat kimike të tjera, po i përballojmë avashash. Ne kemi kërkesa e parë të vi fare e rregullt. Edhe banët, ilaçet i kemi shumë sent. Ati ku i morin, ma shumë fitone se fitojmë neve.